Pa tu e marë parasysh interesimin e madh të qytetarëve, edhe me siguri edhe një lloj ndjenje dramatike e cila ekziston te njerëzit, po ndoshta po përcillet edhe prej mediave, dua t'ju them që asgjë dramatike s'është duke ndodhur. Na kemi ardhur në këtë finalin e përfundimit të sagës demarkacionit. Në shtani mësim i këtyne tre vjetëve duhet me qenë që partit politike duhet komunikojnë më shpesh për qështje të mëdhaja me zveti. Nëse s'kan komuniku me tre vjetë, tash ka komunikime. Sot do të kurgjo, dihet që do të kjetë edhe debat, edhe shpresojmë votë dhe do të përfundon qështja e demarkacionit. Gjitha këto gjana cilat ka ndodhë dje par dje sot, kanë të bëjnë me munges të komunikimit të forcave politike, cila po ndodhë sot. Edhe kjo është pozitive. Po përshka këtë keq kuptimeve cilat jonë kryu, po keq kuptimet nuk e rezikojnë votën për demarkacion. Dhe më thonë, kur nuk komunikojnë njerës me zveti, ka keq kuptime. Edhe që aty kemi mrina, kjo është politika e Kosovës, po ta shqyqyr ka komunikim, kur kush nuk pëdën mi afshtirësu situatën qytetarëve tonë, seancë do të kjetë sot, do të kjetë dhe debat, dhe shpresojmë që pas debatit shkojmë votime dhe e votojmë demarkacionin.